Ha, Arlind. Na zuri e keqja. Na dalë të Janinës, na nxori tym makina. Tani po presim, po presim shpëtim. Me shpresë gjejmë, gjejmë një vend ku të lëmë makinën edhe të marrim një autobus pastaj nga Janina në Athinë në mënyrë që të arrijmë takimin e nesërm, ditë e diel në orën 11 në Athinë. Keq situata. Kërkojmë ndihmë. Mirë që na erdhi dhe ky se s'na beson të mirë. Na kalon makina. Ka dhe pak të tym. A pse po i del ty tani në fabrikë mos? Është shpërthim e sipër. Do shpërthej.